Mirë, jemi rikthyer në studio në këtë pjesë të dytë, do të ndryshojmë temë. Kam kënaqësinë që të kem në studio bashkë me mua profesoreshën Jerina Kolitari, pedagoge dhe kërkuese në Universitetin Bujqësor të Tiranës, një nga ekspertet kryesore në Shqipëri në fushën e peshkimit dhe ndotjes detare, me fokus të veçantë në mikroplastik. Faleminderit dhe kënaqësi që jeni me ne. Faleminderit dhe ju për ftesën. Është kënaqësi që jam tek televizioni juaj. Pasi çdo ftesë në këto që flitet për diçka problematike ose që ne e kemi në studimet tona, është interesante edhe për njerëzit dëgjojnë diçka më shumë. Patjetër. Dhe kësaj fushë. Patjetër. Ju, profesori, keni kontribuar në disa studime dhe projekte ndërkombëtare që trajtojnë ndotjen nga plastika në mjediset detare, qoftë detit Adriatik, por qoftë edhe të detit jon. Në vija të përgjithshme, duke marrë parasysh pra gjetjet në këto studime dhe kërkimet të ndërmarra, çfarë ka rezultuar? Sa të pranishme janë mikroplastikat në hapësirën tonë detare? Studimi i parë që është bërë në Shqipëri për mikroplastikat ka qenë me një projekt IPA, në të cilin Universiteti Bujqësor i Tiranës ishte partner, ndërsa Universiteti i Slovenisë ishte lider në këtë projekt. Unë hera e parë që merresha me mikroplastikat, me plastikat në përgjithësi, sepse fusha ime është peshkimi, akvakultura, dhe në fillim kur mora këtë ftesë toja si do marrë pjesë, sepse për plastikat nuk jam marrë ndonjëherë, por faktikisht ajo ishte shumë interesante, sepse ky projekt kishte 5 aktivitete, 5 grup aktivitetesh në të cilat trajtoheshin mikroplastikat në rër, në ujë, në biota, domethënë në peshqit, dhe kjo gjë tregoi atëherë me një studim 3 vjeçar prezencën ose jo të mikroplastikave në ambientet detare të Shqipërisë. Dhe komplet Adriatikun, përfshi sepse ishin 7 shtete që merreshin ishin të përfshira në këtë projekt. Kjo rezultoi e tillë që duke nisur nga fusha ime që janë peshqit, në 12 lloje peshqish që ne analizuam, në të gjitha kampionet që ne morëm për një periudhë 3 vjeçare kishte prezenca të plastikave, të mikroplastikave. Dhe çfarë rezultonte? Tek peshqit më të vegjël kishte prezenca deri të 0,88 grimca mikroplastikash, ndërsa arrinte deri tek 13 të tilla, tek peshqit më të mëdhenj, mbi 30 cm. Pse ndodh kjo? Sepse peshqit 30 cm. Mbi 30 cm, peshqit mbi 30 cm kishin një nivel më të lartë që mund të arrinte, domethënë që ka arritur nga studimet deri në afërsisht 13 grimca në stomakun e tyre. Nga kjo rezulton që të gjithë peshqit në Adriatik kanë prezenca të mikroplastikave në stomak. Dhe kjo është një këmbën alarmi. Konsiderohen mund të është toksike, jo, sepse duke qenë në stomakun e peshqve, stomaku peshqve nuk ka, por duke qenë në prezenca kaq duke arritur dhe 13 grimca në një stomak peshku, ato janë deri diku jo të shëndetshme për ne që hajmë këtë peshk, por kjo është një këmbën alarmi për plastikat që janë në detet tona, në oqeanet e të gjitha, sepse plastika duke u degraduar, duke si ushqim për peshqit, dhe peshqit e hajnë qeset plastike të gjitha, dhe kjo bën ato që prezenca atyre të jetë edhe në stomakun e peshqve. Unë dua edhe përmes ndihmës regjis të shfaqem edhe për t'i komentuar pak bashkë nga gjetjet që janë bërë, pra nga puna studimore dhe kërkimore. Po, profesore? Po, këtu mund të shikoni, kjo është shumë interesante, ky është projekti MEDIS që financohet nga FAO, dhe në këtë projekt unë kam dalë për disa vite rjesht, dhe çfarë ndodhte, ne bëjmë 27 kalata në det që monitorojmë prezencën e peshqve demersal në detin Adriatik, por në këtë vit ne arritëm që të analizojmë edhe plastikat që ndodhen, makroplastikat që ndodhen në det, dhe që ndodhte. Veçonim peshqit që analizonim dhe gjithë plastikat që ishin, edhe kanaçe duke futur edhe mbetje hekurje gjithë, ne i peshonim dhe nxirrnim për çdo kalat të peshkut se sa plastika ose mbetje të tjera ishin. Dhe ju shikoni këtu që janë 27 kalata, peshku që kemi dalë në det për një javë, dhe 18,82 kg.
Pra, ju këtë figurë që shikoni këtu, këto foto, është në thellësim 561 metra. Dhe çfarë kemi gjetur? Kemi gjetur rjeta plastike të midhjeve, që janë plastike dhe ato duke u degraduar, ato hahen nga peshqit e gjithë. Kemi gjetë kanaçe, të tjera materiale shumë, kpuc, goma makinash, edhe kështu, kemi gjetë dhe goma makinash, po kjo është një ndër fotot e kalatave, për shembull. Një kalat që është gjetë në këtë thellësi dhe është kalata e 15. Dhe ky studim pastaj është paraqitur në një konferencë, sepse të gjitha këto të dhëna ne kemi paraqitur në konferenca shkencore dhe në botime të ndryshme. Për të kaluar pak tek po. Një ndër pikat e këtij projekti, që është projekti Defishgir, ka qenë edhe prania e mikroplastikave në plazhet e Velipojës dhe të plepave të Durrësit. Ju shikoni këtu që plazhi i Durrësit i plepave ka më shumë mbetje në 5 kuadrate që kemi marrë, ka më shumë mbetje mikroplastikash se sa plazhi i Velipojës. Pra plazhi i Velipojës ka qenë më i pastër nga këtë studim që kemi bërë ne. Dua të kalojmë pak edhe tek tjetra? Po, kjo është, këtu janë rezultatet e marra në sipas që janë të ndarë sipas kategorive dhe ju shikoni që çfarë ka rezultuar më tepër? Më tepër ka materiale plastike që është gati 65%, ndërsa pastaj të tjerat janë tekstile, veshje, letër, dru edhe keramik. Gjithë këto përqindjet e tjera, por plastika... Pjesa më madhe, pra përqindja më madhe është plastik. Profesor, si vlerësoni ju këta tregues, edhe në raport me mjediset e tjera detare, ujore? Mjediset e tjera, kjo mund të shpjegoj dhe këto dhe pasaj të flasë, për shembull këtu ju mund të shikoni se si ne kemi bërë mostrime, më thënë pikat kanë qenë pikat e caktuara nga projekti. Këtu për shembull kemi qenë në Shëngjin. Pra nuk kanë qenë rastësore? Jo, janë zgjedhur sepse ato kanë qenë gjiret që blidhen shumë plastika dhe aty janë marrë këto mostrat. Kjo është një lloj rjete mantanet që të gjithë anëtarët e projektit e kemi pas të njëjtë, që në një lloj, që në mënyrë që të bëhen krahasimet e të gjithë dhënave. Dhe marrja e këtyre mostrave pastaj është analizuar në stereomikroskop në laborator. Dhe shumica kanë qenë filamente, që janë filamente plastike dhe grimcëza të vogla, që ne i analizonim dhe i ndanim në kategori sipas rasteve, do të thonë sipas survejimeve të bëra. Marrin këto projekte të tilla? I fundit kur ka qenë në... I fundit. Në bazë këtij kemi pas një projekt shumë të rëndësishëm, që projekti është në bashkëpunim me Universitetin Boku të Vjenës, në cilën Universiteti Bujqësor ka një bashkim, po të thuash, ose bashkim kurikulash dhe ne do të arrim që në shtator të futemi me kurikulën e këtij universiteti. Dhe ky projekt që është bërë për analizimin e lumit më të ndotur në Europë, që është lumi i Ishmit. Dhe kjo që një si shtys për ne, që duke bashkëpunuar me këtë universitet shumë të rëndësishëm dhe me laboratoret që ne, gjatë vizitës që bëm në Vjenë, i kemi analizuar mostrat tona të marra në këto 3 lumenj në Shqipëri, ka qenë shumë i rëndësishëm. Ky projekt është në bashkëpunim me këtë universitet, me stafin e Universitetit të Durrësit, Universitetit Bujqësor Tiranës dhe Universitetit Shkencave, dhe është hera e parë që bashkojnë 4 universitete për një studim të tillë. Dhe janë analizuar, janë marrë mostra në 3 lumenjt kryesor, që është ura e Kamzës, aty janë hedhur rjetat, është ura e Laknasit dhe ura e Sulmeres. Në të 3 këto zona ka rezultuar që Kamza ka më pak mbetje. Ne kur kalojmë aty shikojmë shumë, dhe ne themi sa shumë ka. Po faktikisht nga ato dhënat, ka dalë që afërsisht 57 kg në ditë kalojnë në këto lumenj dhe të gjitha këto derdhen tek lumi i Ishëm. Pra Tirana ndot shumë lumi i Ishëm dhe zonën pastaj të gjitha këto dalin në det në një zonë siç është Kepi Rodonit, që është vend shumë që është vend për turizëm e gjitha dhe kjo është problematika më e madhe dhe prandaj janë ofruar këto. Ka nevojë që ne të kemi të dhëna në mënyrë të vazhdueshme, pra periodike të dhëna përditësuara për situatën në cilën ndodhen pra mjediset tona ujore sa i takon mikroplastikës? Tashti, kjo varet nga financimet që bëhen dhe ne mund të kemi mundësi të vazhdojmë këto projekte tona me Akshin, siç e kemi marrë së fundmi. Por, dua të them diçka.
prej vitit 2020, që ishte dhe mbyllja totale, ne në qershor filluam me një grup pedagogësh që të bënim, dolëm në Instagram, duke grumbulluar tek zona e ishme, duke grumbulluar thas me mbeturina që atje është merë, sepse nuk u dukte vetëm shishe plastike, vetëm bidona kishte, dhe na u ofruan nga kjo lëvizja River Cleanup që ishte me Selinër Bruxelles, në ofruan jo ndihma, por bashkëpunimi me ne. Dhe që në atë periudhë, deri tani janë bërë 49 aksione me nxënës, me student. Vullnetarisht. Me nxënës nga shkollat e Durrësit, me Universitetin e Durrësit, me Universitetin Bujqësor, që unë studentët e mi kanë përfshirë dhe kanë ardhur me shumë dëshirë atje. Kjo është pozitive, që ka një angazhim të tillë në mbrojtje të... Dhe vazhdon akoma e kësaj dite, është tamam si një projekt pilot, që edhe kjo pa pagesë fare, vetëm ka një diçka që të shtyn këto nxënësit e këtyre shkollave 8 vjeçare, 9 vjeçare të Durrësit. Këto çdo javë bin në shkollat e tyre nga një thes me plastika nga shtëpia, shishe, bidona, detergjentësh e gjithë. Dhe këto shkolla i grumbullon dhe i dorëzon një herë në javë tek kompanitë e riciklimit. Po është diçka shumë e bukur të shohësh gjithë këto fëmijë që bin, që sensibilizohen për plastikën, që s'duhet hidhet nëpër kosh apo të merret. Që mund të jetë një hap i mirë dhe një hap i drejtë, le të themi, drejt asaj që synohet, sepse një ndër mënyrat për të frenuar këtë fenomen dhe për të zbutur këto pasoja është pikërisht ky angazhim dhe ky ndërgjegjësim. Sa i takon përdorimit të materialeve të riciklueshme dhe po ashtu përgjegjësisë qytetare për t'i depozituar ato në vende të caktuara. Ju e konsideruat Kepin e Rodonit si një vendburim ku shkarkohen të gjitha këto mbetje. Por njëkohësisht thatë që është një nga perlat, pra dihet që është një nga perlat edhe e turizmit. Llojet e peshqeve, 12 llojet peshqeve që janë konstatuar që kanë një nivel apo kanë nivelet larta të mikroplastikës, indirekt pra transmetohen edhe tek qytetarët. Ka vend për shqetësim, jo vetëm për ato që ne konsumojmë, pra sa të sigurta janë produktet e detit, se gjithmonë kemi dëgjuar fraza të tipit që nëse ka një gjë më të sigurt, më të pastër, është peshku. Tani na ndodh që njihemi me këto informacione dhe vëmë në diskutim edhe në pikpyetje edhe cilësinë e peshkut. Por nga ana tjetër, përpos peshkut, fakti për shembull qytetet, duke qenë se kishte të dhëna dhe indikator që dëshmonin që qytetarët apo të gjitha ato zonat që shtrihen përgjatë vijës bregdetare janë edhe më të ekspozuar. Çfarë bën të rrezikueshme, pra me rrezik këtë, ose pse është ky ekspozim, le të themi, ndaj vijës bregdetare me rrezik në raport me mikroplastikën që gjendet në mjediset detare? Për shembull, nga të dhënat e fundit, vetëm të vitit 2023, 733.000 kilogram plastika derdhen vetëm në grupderdhjen e ishmit. Sa është? 733.000 kilogram. Dhe kjo bëri që kjo organizata River Cleanup të afrohet në Shqipëri, sepse konstatohet si lumi më i ndotur në Europë. Dhe shishet tonat plastike të qumshit që janë me emra shqiptar, kanë arritur deri në Split, deri lart në pjesën veriore të Adriatikut, sepse i marrin rrymat e gjitha. Ky është një proces global që ne ohaset gjithë bota me këtë rrezikun e plastikave. Por ne si shtet, ose ne si qytetar, na intereson që kemi sa më pak ta minimizojmë këtë problem. Dhe ky është problemi, po kush janë zgjidhjet, mund të thoni ju. Si mund t'i qasemi, si mund t'i... Doli ky ligji për këto qeset, heqjen e qeseve, dhe kështu dhe ne kujtuam se në vërtet do të ashtu, po ato vazhdojnë dhe shiten, vazhdojnë edhe përdorin njerëzit në për dyqane, në për kështu, disa i kanë me qese kartoni, po prapë vazhdojnë tjetë. Është një gjë që në Shqipëri mund të ketë që heqja këtyre qeseve, shumë njerëz që janë marrë me këtë gjë që i prodhojnë këto qese, ose që
është një problem që nuk po Shqipëria është vonë me këtë lloj qasje. Është edhe lobimi. Ndërsa vendet e tjera, disa vende kanë arritur, unë për shembull kam vënë re që në disa fluturime në avion nuk përdorin fare gota, vetëm gota kartoni, edhe pirujt dhe thikat dhe lugët janë të gjitha me dru. Mundohen që t'i largohen sa më shumë plastikave, por në Shqipëri duhen politikat veçanta, sepse është problem në rritje. Ndërkohë nuk mund ta mbyllim këtë bisedë, sepse pa diskutim do të kishte edhe ka shumë element që ne nëse edhe mjafton që të futemi për secilin nga studimet që ju keni realizuar, pa diskutim do të gjenim shumë element për të diskutuar, masa si mund t'i përgjigjeshim, pra jo vetëm duke identifikuar, por edhe duke ofruar zgjidhje në secilin prej rasteve. Megjithatë, nuk mund të rri thash pa përmendur faktin që Shqipëria vendi ynë është bërë pjesë e një prej revistave prestigjioze, siç është revista Springer, ku ka një artikull dedikuar, pra ku në mesin e profesionistëve nga e gjithë bota, ka një artikull është përfshirë një artikull nga 2 profesoresha në Shqipëri, një prej të cilave jeni edhe ju, dhe që në të cilat pra vjen në dukje të gjitha situata në Shqipëri. Edhe që gjenë vend pra në këtë botim të vitit 2021, profesoresha? Po, 2021. 2021. Ne kemi punuar për këtë artikull gjatë periudhës së Covidit në Shqipëri. Së bashku me profesoren Laura Gjyli. Është një kapitull i veçantë për Shqipërinë, për prezencën, po. Një kapitull i veçantë i këtij libri është për prezencën e plastikave në mjedisit ujore. Dhe këto janë të gjitha të dhënat apo për gjatë në mjedisin ujor. Këto janë të dhënat nga projekti që ne Universiteti Bujqësor ishte partner. Dhe aty janë marrë të dhënat që janë paraqitur në këtë kapitull. Okej. Dhe është interesante, sepse aty janë shumë shtete dhe mes gjithë shteteve është dhe Shqipëria. Pra është edhe Shqipëria me informacione të detajuara mbi situatën që përveç detit Adriatik dhe detit Jon? Në studimet tona ne këto kemi, ndërsa po dhe deti Mesdhe është një ndër detet që është shumë problematik për në këto vite. Jo, me qënë se përmondëm edhe pjesën e lumit ishëm. Edhe nuk bëhet, ngelim po aty, mbesim po aty këto mbetet plastike. Ka nevoj që të ketë më tepër sensibilitet në këtë drejtim? Angazhim edhe në nivel institucional? Patjetër, ne jemi munduar me këtë lëvizjen për t'i bërë sensitive këto, edhe shumë herë kemi gjetë mbështetje, kemi gjetë edhe donacionet vogla që ne kanë ndihmuar që fëmijët vinë sa më tepër. Patjetër, por këto janë nisma që ndërmerren nga profesionistët të cilët kanë ndjeshmëri vetë për këtë çështje, por nga ana e institucioneve duhet të ketë. Duhet të ketë patjetër, sepse në qoftë se fillon edukimi, pothuajse e vakët. Për shembull, në këto bashkit mund të themi që Bashkia Durrës ka ndihmuar me ato Po pse nuk vlerësojnë sa ç'duhet impaktin, efektet, pasojat, apo konsiderohen si duken si lëvizje që një ditë do shuhen. Po faktikisht kjo ka qenë 2020 dhe kjo vazhdon. Kjo tregon që ne e kemi marrë me pasion dhe kemi luftuar që kjo tjetë ashtu, sepse kur shef ato fëmijët aq të vegjël me thas, me kështu, që aty fillon edukimi, ai nuk e hedh më një shishe ose kështu në tokë, sepse është eduku që këtë ta grumbulloj dhe ta çoj diku. Edhe ajo që ka ndodhur sa herë që ka pasur fushat të tilla edhe ndërgjegjësuese në nivelin e institucioneve të arsimit parauniversitar, apo gjimnaze, apo edhe universitete, janë fushata dhe kjo është fatkeqësia ndoshta më e madhe që shkrihen, treten me kalimin e kohës. Pra, ndodh që nisin me vrumë dhe pastaj lodhen. Po, dorëzohen duke konsideruar si një gjë që, e përmbushëm një mision për një periudhë caktuar kohore, por se çfarë ndodh më tutje, kjo është... është e vërtetë. T'jalem atyre që do të vinë më pas nesh. Mirë, profesor, ishte kënaqësi që u kisha. Shpresoj që të kemi edhe raste tjera për diskutuar mbi këtë tema. Faleminderit edhe ju që na ndoqët. Ne kemi mbritur në fund të emisionit edhe për sot. Takimi i radhës është sërish nesër në orën 16:00 deri atëherë mirupafshim.